është krijuar një ndjesi e ankthit dhe ankthi që krijohet edhe ndaj punonjësve tuaj është vetëm një mënyrë, po them në një mënyrë intimidimi, një mënyrë pasigurie, paraqitja e tyre sikur janë përpara domethënë një po them pronari tjetër, një pronari që është shumë më i fuqishëm, një pronari që nuk hyn fare në sentimentin e tyre dhe nuk ka lidhje as me kamerat, as mënyrën e paraqitjes televizion, nuk ka lidhje me as me familjet e tyre mbas, sepse nuk është vetëm për punonjësit e televizionit, po janë familje mbrapa që nesër, pas nesër do detyrohen si mira shqiptar të tjerë të ikin sepse këtu ka pasiguri. Dhënia, transmetimi i këtij ankthit të gjithë punonjësve të këtij televizioni do thotë është pjesë asaj panorame të madhe e këtij ankthit madh që i shkruan shqiptarëve. Pse na kanë ikur në 10 vitet e fundit 740.000 shqiptar, 750.000 shqiptar që i di me letra, po mund të jenë mbase mbi 1 milion shqiptar. Do thotë transmetimi i këtij ankthit të përditshëm, që fillon ndoshta edhe nga studio televizive. Rrallë më ka ndodhur që në studio televizive të shoh njëri kaq të qetë sa ju, zoti Rama. Përgjësi dhe studi televizive janë këthyër duke konsumuar vetëm politikë shtonat, nuk flet kush për energjin, nuk flet kush për bujësin, flasin, por janë në periferi të vëmendjes tonë sociale. Problemi është ne shqiptarët konsumojmë ka shumë politikë brënda ditës tonë, sa që nuk kemi mundur më të marim frymë për gjërat e tjera. Do thotë politika është ajo që na dominon çdo qelizë të jetës tonë përditshme.